në thelb ju mendoni që gruaja mund të vendos vetë për gjërat që të bën, qoftë këto dhe postimet në rrjetet sociale, ka të drejtën të vendos vetë për jetën e saj, apo mendoni që është bashkëshorti ai që duhet të vendosë për të? Jo, e ka të drejtën të plot ajo që të vendos. Megjithatë, s'ka dyshim se duhet që të hasin mirë kuptim njëri me tjetrin, që mos të keq kuptohen, pra në postimet mos jenë kontradite ndaj parimeve të cilët i përmban burri, apo mos t'i shkele normat të cilët e i natosin apo i dhrojnë burrin dhe të prodhon një dhunë familjare. Besoj dhe kundër ta. Jo, një sekundë më falë, një sekundë se ishte pak e rëndësishme kjo, të prodhon një dhunë familjare në, dhe më thënë, mos t'i natosi bashkëshortin se mund të prodhoj dhunë, nuk e kuptova këtë imam. Pra mund të shkon dhe këtë dhunë, një dëshka që të dhunës ashtë, për shkak se shpesh herë ndoshta mund të ndodhe dhe viktima si shkaktare, për shkak se donë që fjala e saj, apo bindjet e saj, të mbizotërojnë, kurse Allahu ka bërë regula, s'ka dishim se duhet partneritet, duhet diskutim, duhet dialog. Po thoni që po justifikoni dhunën, po thoni që e kanë fajnë gratë kur i natosin burrat që më pas ushtrohet dhunë ndaj tyre? Nuk justifikohet. Për shkak se dhunën islami asnjëherë nuk e përkam, po e lufton, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë më i miri nga ju është ai i cili sillet më mirë me gruan e tij. Megjithatë, që mos shkaktoj keq kuptime në familje, them duhen të gjejnë një gjunjë të përbashkët që bashkarisht të vendosin për atë të cilën e plasojnë apo atë të cilën e prezantojnë. Okej, pra të jenë në mirë kuptim me njëri tjetrin, burrë grua po thonë. Ashtu. Okej. Kjo besoj që ndronë dhe bijem dhe akord gjithë, po... Për gjithat fete dhe besime, kjo është qëllë si një mardhënjet sukseshme. Ne ju falenderojmë shumë për bisedën, besoj se diçka më shumë kuptuam edhe nga qëndrimi juaj, dikush mund mos të mbështes, dikush tjetër mund të plotësisht dakord, ne jemi të hapur. Ka njërës që besoj nuk janë as pak dakord me qëndrimin tuaj, juftojmë madje publikisht nëse dëshironi që të kemi mundësin në një moment të dytë, pse jo të kemi mundësin edhe të rrahim mendimet e kundërta. Jeni dakord për një lloj debati? Dakord, jam gjithnjë, jo për gjithë.